Mirë, po e nis me Denisin, më pas me ty Duli për të mos sqaruar pak se si lindi ideja. Denis, sa kohë duhej të realizohej dhe si lindi ideja mes jush ta bëni diçka të tillë? Shiko, ideja ishte se të bënim diçka për festën e 28 në nëntorit, por nuk e kishim menduar që për sa kohë do e bënim. Ne kishim llogaritur për 2 ditë, na shkoi 3 për shkak edhe të kushteve atmosferike. Nuk e kishim menduar as në dëborë, kjo ishte një surprizë edhe për ne, ishte një sfidë për secilin nga ne që të krijonim dhe të ngjyrosnim në bojë, duke ditur se boja e thith ngjyrën, edhe ishte një provë e vështirë për gjithë nga ne, sigurisht edhe nga kushtet atmosferike, të cilët na e vështirësuan akoma më shumë pjesën e realizimit. Ideja erdhi për të bërë diçka ndryshe, si çdo vit që ne realizojmë diçka ndryshe, mundohemi ta sjellim festën tek shqiptarët në forma nga më të ndryshme, sigurisht dhe promovimin e Shqipërisë. Ne jemi gjithë kohës duke filmuar, duke krijuar content për të promovuar Shqipërinë që gjithë e duam dhe për të sjellë tek shqiptarët pamjet unike që ndoshta askush nga ne ose secili nga ne mundohet akoma më shumë të sjellë një Shqipëri ndryshe, një Shqipëri të vërtet dhe atë që ka ne kemi brënda, por që jo gjithmonë e dim. Sa e vështirë ishte, Duli, ta realizonit? 3 ditë, thot Denisi, po 3 ditë të mendosh në borë, në kushtet vështira moti, me borën që e thith bojën, më trego pak. Shumë e ne kishim planifikuar që ta bëjmë në Livat, më thënë të drejtën, bora ishte shumë surpriz, ne prisnim që të kishim pa kushtet vështira, por jo borë të një sasi aq të madhe. Edhe ishte me vërtet shumë e vështirë, kishim disa vështirësi që kaluam, qoftë nga ana e infrastrukturës, qoftë nga ana e pajisjeve që ishte e vështirë t'i vendosim në punë, por më në fund ja dolëm, do të thënë, dhe e realizuam me të vërtet diçka të bukur.